Përshëndetje miq. Sot kemi ardhur të zhvillojmë një bisedë në lidhje me sensibilizimin për kancerin e qafës së mitrës. Konkretisht kemi pranë mjeken anatomopatologe Majlinda Ekonomi. Përshëndetje. Përshëndetje. Doktoresh, do doja fillimisht që të bënim një sqarim të thjeshtë për shikuesit në lidhje me vendodhjen e këtij lloji tumori dhe gjithçka që shoqërohet, le të themi për bërë një gjeografi se çfarë ndodh, ku mund të kapet, si mund të kapet, nga çfarë mund të shkaktohet. Kanceri i qafës së mitrës është një sëmundje tumorale maligne e cila prek gratë në moshën 30-40 vjeç. E parë në këtë kontekst flitet shumë për zbulimin dhe parandalimin e kancerit qafës mitrës dhe kjo është një gjë tepër e drejtë, mjaft e rëndësishme. Shumë gra që e kanë zbuluar herët këtë sëmundje kanë një mirënjohje të paparë për ata që zbuluan se si mund të zbulohet para kohë kjo sëmundje. Pse? Sepse mitra është një organ mjaft i rëndësishëm dhe kur kjo sëmundje prek gruan në një moshë kaq të rëndësishme të riprodhimit të saj, të jetës së saj, kuptohet që sëmundja duhet të zbulohet erët. Nëse kanceri i qafës mitrës që zhvillohet në qafën e mitrës, pra në rrugën ku kalohet në trupin e mitrës, që është pjesa në të cilën rrihet edhe fëmia, gjatë shtatzanisë, kur kjo sëmundje lihet në rrugën e saj natyrale, atëherë ajo do të përhapet në organe fqinj, siç mund të jetë zora e trash, siç janë indet e buta rreth rrotull, dhe jo vetëm që duhet hequr organi i gjithë, por në disa raste bëhet e vështirë heqja kirurgjikale dhe këto pacientë konsiderohen inoperabël dhe sëmundja fillon përhapet në organe të tjera, mund të preki mëlçin, mund të preki trurin, mund të preki mushkrit dhe bëhet jo vetëm një sëmundje pa operueshme, por dhe një sëmundje rrezikshme për jetën. Në këtë kontekst, kanceri i qafës së mitrës është një sëmundje që duhet zbuluar erët, por duhet zbuluar erët dhe për një gjë që kanceri i qafës mitrës është ndër ato kancere dhe qafa e mitrës është ndër ato organe që ka përfituar shumë nga zbulimi i ershëm. Të themi 3-4 dekada më parë vdekshmëria nga kanceri i qafës mitrës ishte shumë e madhe, ndërkohë që sot vdekshmëria nga kjo sëmundje është ulur mjaft dhe kjo i dedikohet zbulimit të hershëm të sëmundjes. Çfarë ka ndodhur që kemi këtë ndryshim kaq drastik në pak dekada? Sëmundja zbulohet me erët. Për fat të mirë, nëse një grua nëse në trupin e saj fillojnë ndryshimet që ne i quajmë prekanceroze ose të para kancerit, deri në momentin në të cilin ajo bëhet një sëmundje që pacienti e zbulon nga shenjat klinike, të themi nga hemorragjia apo nga dhimbjet apo nga përhapja, pra ka një kohë të gjatë, kohë që shkon nga 10 deri në 15 vjet. Dhe është pikërisht kjo kohë vlera më e madhe që ne mund ta zbulojmë sëmundjen kur ajo nuk bëhet e pa kurueshme dhe e pa operueshme. Favori tjetër qëndron në atë që në qafën e mitrës mundet normalisht shkëputen qeliza, të gjitha organet me sipërfaqe të trupit ton i shkëpusin qelizat që quhen qeliza epiteliale në mënyrë natyrale, por në qafën e mitrës me anë të një furçe që futet në qafën e saj, furcohet ose lëmohet sipërfaqja dhe praktikisht merren qeliza. Ky është një veprim i thjeshtë, jo traumatik, jo invaziv. Këto qeliza ekzaminohen nëpërmjet ekzaminimit citologjik që njihet me emrin pap testi dhe nëse këto janë qeliza prekanceroze, gruaja futet në rrugën e ekzaminimit më të hollësishëm kur ende në trupin e saj nuk është krijuar një masë që do të thotë që as nuk ka depërtuar në indet fqinj dhe as nuk është përhapur në inde dhe organe të tjera. Në këtë kontekst, kanceri i qafës mitrës jo vetëm që të lejon kohë në zhvillimin e tij deri sa bëhet një sëmundje e rrezikshme, kohë që është 10 deri në 15 vjet, por dhe rruga e zbulimit të marrjes së këtyre ndryshimeve është shumë e kollajshëm nëse e krahasojmë të themi me kancerin e pulmonit që nuk përfiton dot nga mjete të tilla të marrjes së materialeve qelizor në fazën e ndryshimeve të ershme.
Pra, le të themi që në këtë aspekt jemi më të privilegjuar për të ditur origjinën dhe kjo ecuri kaq e gjatë në kohë. Po, diçka tjetër që është zbuluar në raport me kancerin e qafës së mitrës është që kanceri i qafës mitrës në mbi 95% të rasteve shkaktohet nga një infeksion viral që është infeksioni me HPV ose Human Papilloma Virus. Kjo është të themi dhe ana tjetër pozitive përballë faktit që është diçka negative, pozitive sepse ky është një infeksion i parandalueshëm dhe kanceri i qafës mitrës është një sëmundje që përfiton jo vetëm nga zbulimi i hershëm, por edhe nga parandalimi. Shmangja e infeksionit me HPV ulmjaft rrezikun e prekjes nga kanceri i qafës mitrës dhe parandalimi bëhet qysh në mosha të hershme, sepse ky është një infeksion seksualisht i transmetueshëm. Aktualisht ekzistojnë vaksina që bëhen në fëmijët e moshës 12-13 vjeç ndaj këtij virusi, në këtë mënyrë që kur vajza, femra të fillojë marrëdhënie seksuale të jetë e mbrojtur. Ky quhet parandalimi. Nëse nuk ka ndodhur kjo gjë, pra nëse një femër nuk është e vaksinuar me vaksinën ndaj HPV-s, është mirë që të mbrohet ndaj këtij infeksioni, por nëse nuk mbrohet, atëherë duhet bëj ekzaminime citologjike nëpërmjet pap testit që edhe nëse e ka marrë infeksionin nga HPV-ja, të zbulohet para kohë, pra në kohën kur ky virus ka dhënë ndryshime vetëm në qeliza dhe jo në qafën e mitrës si organ dhe nuk ka krijuar ndryshime të rënda në të. Mund të ndalemi pak në një fazë tjetër në momentin që një grua identifikohet me një tumor në qafën e mitrës. Ndalemi pak tek faza dhe si veprohet, çfarë ndodh? Në fakt nuk është se më pëlqen shumë të flas për fazat kur gruaja diagnostikohet me kancer të qafës së mitrës, sepse kjo tregon që ka dështuar ajo që ne themi me kaq forcë zbulimi i hershëm i kancerit qafës mitrës, sepse kur një grua diagnostikohet me kancer qafës mitrës, nëse sëmundja ka depërtuar në parretin e qafës së mitrës, mund të jetë një sëmundje e paoperueshme dhe gruaja duhet të bëjë radioterapi, duhet të bëjë kimioterapi. I gjithë theksi qëndron që të mos arrihet këtu. Kështu që fazat realisht për të cilat duhet flasim është që në momentin që ne marrim infeksionin me virus, që është diçka që nuk e ndjejmë, nuk e prekim, nuk e shohim, prandaj dhe duhet kemi edukatën e kontrollit kur jemi të shëndetshëm, pra nga momenti që virusi futet në qelizat e qafës së mitrës, ai del ngadalë për vite dhe vite të tëra, jep ndryshime të vogla të cilat nuk t'i japin asnjë lloj shqetësimi. Pastaj, nëse gruaja nuk e zbulon në këtë fazë, ato qelizat fillojnë dhe shumohen në trupin ton derisa krijojnë një masë e cila është masë e krijuar jo vetëm në qafën e mitrës, por pastaj fillon dhe depërton rreth e rrotull dhe në organet tjera. Kjo është historia natyrale. Ne duhet ta zbulojmë në momentin kur ende nuk është krijuar një masë në qafën e mitrës, në atë që quhen lezione prekanceroze ose gjendje prekanceroze ose në gjuhën mjekësore quhen ndryshe dhe displazi. Pra kur ka vetëm qeliza të ndryshuara, por nuk ka ndryshuar dhe nuk është krijuar një masë në të. Këtu qëndron dhe roli i pap testit ose i testeve të tjera, siç është gjetja nëse gruaja ka marrë infeksionin nga HPV-ja apo jo. Këto përbëjnë dhe atë që quhet zbulimi i hershëm i kancerit qafës mitrës. Rëndësia qëndron se nëse zbulohen këto ndryshime, gruas nuk i duhet të ndërmarrë ndërhyrje ekstreme, siç është ajo e heqjes së këtij organi kaq të rëndësishëm për jo vetëm feminilitetin, por dhe riprodhimin, apo përdorimi terapive agresive, siç është radioterapia dhe kimioterapia. Me zbulimin e gjendjeve prekanceroze, ne shmangim të gjitha terapitë e rënda dhe gruaja konsiderohet një njerëz i shëruar nga kjo sëmundje. Doktoresh, ju folët pak më parë për pap testin, për origjinën virale të këtij lloji tumori. Mund t'i saktësojmë pak më tepër sepse ky parandalimi është ai suksesi që ne duam të kemi në popullat nëpërmjet këtyre emisioneve që kryejmë. Virusin e marrim nëpërmjet rrugës seksuale, nëpërmjet marrëdhënieve seksuale. Nëse jemi të vaksinuar, i bëjmë një bllokadë këtij infeksioni në trupin tonë.
shpikja e vaksinës kundër HPV-s ka ndodhur këto vitet e fundit dhe të themi në popullatën shqiptare nuk është një rutinë vaksinimi për këtë. Kështu që le të flasim një çik për zbulimin e hershëm. Ka dy metoda kryesore të zbulimit të hershëm. Ose nëpërmjet asaj furçës që futet në qafën e mitrës merren qeliza dhe shifen në mikroskop dhe shifet nëse ato janë qeliza normale apo janë qeliza të ndryshuara. Ky mjet diagnostikimi quhet ndryshe edhe pap test ose ekzaminim citologjik. Quhet pap test për nder të atij që zbuloi për herë të parë George Papanikolaou, i cili besoj që ka marrë mirënjohjen e shumë mjetëve të shpëtuara, është një ndër revolucionet në mjeksi pap testi. Ndërkohë më vonë kur u zbulua që shkaktari ishte virusi, po me anë të një furçe nga qafa e mitrës së gruas merren qeliza të cilat nuk ngjyrosen për të parë në mikroskop, por analizohen me një metodë më të sofistikuar që është biologjia molekulare për të parë që a është i pranishëm virusi apo jo. Duhet të shpjegojmë diçka që viruset janë të llojeve të ndryshme. Një pjesë, pra vetë brenda grupit të papiloma virusit, ka kategori virusesh me agresivitet të ndryshëm. Një pjesë e tyre janë më agresiv, çfarë do të thotë që shanset që gruaja pas këtij infeksioni të bëjë kancer të qafës mitrës janë më të mëdha, dhe ka viruse me agresivitet më të ulët, çka do të thotë që rreziku që gruaja të bëjë kancer është më i ulët. Atëherë nëpërmjet testimit të HPV-s, që është mjeti tjetër i zbulimit të hershëm, ne shohim nëse gruaja e ka HPV-n apo jo dhe nëse është ajo kategori e HPV-i që ka rrezik të lartë apo të ulët. Çdo të thotë për një pacient, nëse gruaja nuk ka infeksion me HPV, ka pak shanse që të zhvillojë kancer të qafës mitrës. Kështu që ajo nuk është e detyruar të bëjë shumë shpesh teste të zbulimit të hershëm, siç është testi i HPV-s apo pap test, por i bën ato më vonë, që zakonisht bëhen pas një herë në çdo 5 vjet. Kjo është ajo që duhet të bëjë. Ndërkohë që nëse një grua rezulton pozitive me HPV-n, asaj detyrimisht infeksion nuk do të thotë lezion prekanceroz, ka një farkohë nga infeksioni deri tek ato ndryshimet qelizore. Por nëse një grua është pozitive për HPV-n, atëherë asaj duhet marrë një pap test për të parë që po, ky virus ka dhënë ndryshime dhe sa të mëdha janë këto ndryshime. Pra kush është shkalla e ndryshimeve që i quajmë dhe shkalla e displazisë. Madje më pas, nëse edhe në pap test rezulton që kanë filluar ndryshimet prekanceroze, nga qafa e mitrës së saj merret pak biopsi që të përcaktohet edhe më mirë shkalla e sëmundjes dhe të vendoset se çfarë do të ndodh. Nëse gruaja ka një displazi e quajmë ne, pra që është një gjendje prekanceroze të gradës së ulët, ajo zonë vetëm mund të digjet ose hiqet. Nëse është një displazi e gradës së lartë ose një lezion prekanceroze gradës së lartë, atëherë hiqet me heqje më të gjëra që quhen ndryshe dhe konizim, por që përsëri gruaja mban qafën e mitrës dhe mitrën dhe e ka ende atë një organ funksional. Gjë që doja të vlerësoja është që të gjitha këto teste diagnostike janë teste të cilat duhet, kur një grua e fton për të bërë një ekzaminim, asaj duhet t'i ofrosh edhe sigurinë e cilësisë së punës. Në fakt do doja të ndalesha pak këtu sepse diagnostikimi i saktë është ai që na çon drejt suksesit dhe drejt shpëtimit të jetës. Sigurisht që unë e di që për një mjek të këtij specialiteti nuk është as pak e lehtë që të jetë objektiv për sa i përket cilësisë dhe asaj që dihet në lidhje me realitetin mjekësor. Çfarë mund të themi për këtë gjë? Në të gjitha specialitetet mjekësore, realisht ne duhet të sigurojmë cilësinë e punës tonë. Mirë po, sigurimi i cilësisë nuk bëhet me fjalë, realisht dhe bëhet me punë dhe bëhet me mjete kontrolluese. Dhe janë tashmë ekzistojnë protokollet e asaj që quhet kontrolli i cilësisë. Mjekët të cilët bëjnë ekzaminime, pra zhvillojnë specialitete diagnostikuese, duhet patjetër të kontrollohet cilësia e punës së tyre. Dhe cilësia e punës kontrollohet nëpërmjet asaj që quhet saktësi diagnostike. Pra nëse unë kryej një ekzaminim me pap
testi dhe një përqindje madhe këtyre pap testeve më del me probleme, do të thotë që ka një anomali në punën time, sepse sido që të jetë kanceri i qafës mitrës nuk është një sëmundje kaq e shpeshtë që unë të gjitha pap testet e mia t'i kem anomali. Pra nëse shifet përqindja e diagnozës normale me anomali të rënda apo të lehta, që këtu kuptojmë saktësinë diagnostike. Nga ana tjetër, nuk mundet që nëse një mjek bën pap teste dhe të gjithë pap testet e tij të dalin normal. Ajo nga të cilës ne i trembemi janë fals pozitiviteti dhe fals negativiteti. Fals pozitivitet do të thotë që pacientja nuk ka ndryshime prekanceroze apo kancer dhe ti i jep diagnozën e një kanceri, por si shpjegova më parë, atëherë gruasi duhet që të marrë biopsi, të bëjë ndërhyrje të vogla, pra futet në një rrugë ku krahas stresit dhe tensionit psikologjik kryen në trupin e saj ndërhyrje të cilat mund të mos ishin ndërhyrë ose e kundërta. Fals negativiteti që gruaja ka një sëmundje kanceroze dhe ti nëpërmjet ekzaminimit tënd i jep një përgjigje që ajo nuk ka një kancer dhe gruaja është e qetë, vazhdon jetën normale, ndërkohë që kanceri bën progres në trupin e saj. Pra, standardet e punës, që nga teknika, që nga eksperienca, që nga laboratori dhe kriteret e kontrollit të tij, që nga matja e përqindjeve të kategorive diagnostike, janë që gjitha kritere që kontrollojnë vazhdimisht cilësinë e punës së një mjeku anatomopatolog dhe më saktësisht të një mjeku citolog. Çdo laborator duhet të ketë në filozofinë e tij që mjekët e vet t'i kontrollojnë pikërisht në këto kategori. Madje, të gjitha rastet që janë me probleme ose me anomali duhen ndarë me kolegë të tjerë në mënyrë që kjo diagnozë që përmban në mes kancerin të ketë sa më shumë unanimitet diagnostik në mënyrë që të ketë dhe sigurime të lartë, në mënyrë që të mos e fusin pacientin drejt rrugëve të terapive agresive nëse ai nuk i meriton, apo të lihet në heshtje dhe të mos e fusin drejt terapive të përshtatshme nëse ai e ka sëmundjen. Duke qenë se po flasim për kancerin e qafës së mitrës dhe ka goxha avantazhe krahasimisht me tumoret e tjera që nuk ju dihet origjina, nuk ju dihet ecuria, gjithçka tjetër, ku qëndron popullsia shqiptare në krahasim me këto evoluime? Ecën paralelisht apo përsëri ka ende punë për t'u bërë? Ende dhe kanceri i qafës mitrës në gratë shqiptare zbulohet në një fazë të avancuar, pra nuk zbulohet në fazën e atyre që ne quajmë gjendje prekanceroze ose kancer i stadit të ershëm. Gjithsesi, pavarësisht se në Shqipëri nuk ekzistojnë të themi programe kombëtare të zbulimit të ershëm, pra të ftuarit të grave për bërjen e pap testeve në mënyrë të organizuar, tashmë gratë vetë nëpërmjet ndërgjegjësimit, sepse realisht ndërgjegjësimi funksionon, kryejnë pap teste dhe gjithsesi ka filluar një trend i uljes së zbulimit të rasteve në fazë të përparuar, por ka një kategori grash që kanë risk më të madh, që janë gratë me më shumë partner, që kanë marrëdhënie të shumta, një kategori grash vulnerabël të cilat duhen përfitojnë edhe nga shoqata dhe organizata të ndryshme që të kryejnë pap testin fale, sepse risku për to është më i madh. Gjithsesi, ndërgjegjësimi dhe kryerja e pap testeve, qoftë dhe jo në mënyrë të organizuar, ka rritur më shumë zbulimin e gjendjeve prekanceroze. Pra, jemi në rrugë të mbar, por ende nuk ka ndryshuar kurba e zbulimit të sëmundjes në fazë të avancuar. Unë shpresoj që kjo bisedë të jetë pjesë e kësaj ndihmese dhe le të shërbej për një trend pozitiv drejt kësaj patologjie. Faleminderit shumë për mendimet që na thatë. Faleminderit edhe ju. Miqtë e mi, faleminderit edhe ju që ishit sot me ne në këtë bisedë.